Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës ka zhvilluar një takim që ka emërtuar Forumi Ekonomik, nga ku ka prezantuar atë që kjo forcë politike ka cilësuar një projekt madhor për Durrësin. Sipas Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonat e lira ekonomike që propozohen janë territore brenda një shteti që ofron lehtësira fiskale dhe procedura të thjeshtuara doganore dhe firmat sjellin kapitalet e tyre duke kontribuar direkt në rritjen ekonomike të vendit. Sipas të dhënave, Durrësi ka humbur shumë gjatë kësaj periudhe, ndërkohë që është renditur i katërti në qytetet me rëndësi ekonomike. Po kështu, tërmetit e Covid kanë sjellë një ulje me 30-40% të ardhurave në bizneset e Durrësit. Në takim ishte pranishme dhe drejtuesja e kësaj force politike Monika Kryemadhi, e cila ka prezantuar programin. Duke u ndalur te zonat e lira ekonomike, ajo ka deklaruar se ky projekt që ofron Lëvizja Socialiste për Integrim do ta kthejë Durrësin lider në rajon. Faleminderit të gjithë grupit punës që kanë punuar për projektin Zonat e Lira, Durrësi 1, Durrësi 2, edhe përveç kësaj do të shtoja edhe diçka nga ajo çfarë tha dhe profesor Mondi, që angazhimi i grupit të, po themi, profesionistëve të Durrësit në hartimin e programit LSI-s ka qenë jashtëzakonisht prezente dhe kjo e ka bërë gjë të mundshme. Doja t'ju falenderoja për këtë prezantim të detajuar për sa i përket zhvillimit të zonave të lira dhe krijimin e një vizioni të zhvillimit të Durrësit. Duke parë ju si dursak që jetoni këtu dhe punoni, është më i besueshëm se sa shumë programe politike apo nga njëherë që janë edhe demagogjike për vetë biznesin, për vetë profesionistët e fushës, por faktikisht angazhimi juaj, ndjekja juaj e gjithë këtij projekti për një kohë të gjatë, për disa muajsh, duke parë me të mira dhe me të këqijat, me avantazhet dhe disavantazhet, keni sot një produkt i cili është real, i prekshëm, i drejtë për drejtë dhe krijon hapësirë jo vetëm për punësimin e trinjve, por dhe për rritjen profesionale të tyre, por dhe me një impakt të jashtëzakonshëm në ekonominë të Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë, por dhe me paga të mirë paguara. Pra, doja thoja që këtu në Durrës tashmë puna është gati, njerëzit janë gati, nuk mund themi që nuk ka Durrësi njerëz, nuk mund themi që nuk ka Durrësi ide. Durrësi ka ide, ka vizion, ka njerëz, ka djem dhe vajzat e ti në mënyrë të tillë që janë sot prezent për të marrë përsipër sfidat e tyre dhe për ta drejtuar Durrësin në atë drejtim për cilin Durrësi ka nevojë. Dhe kjo do të jetë barikada e parë ndaj shpopullimit të Durrësit, sepse është shumë e domosdoshme dhe shumë e rëndësishme që ne mos të krijojmë hapësira që djem dhe vajzat e shkolluar, elitën e Durrësit, ta largojmë nga Shqipëria për shkak të mungesës së zhvillimit, jo vetëm të ekonomisë së Durrësit, por dhe të zhvillimit të shumë ideve dhe vizioneve të cilat janë të domosdoshme. Ky projekt për zonat e lira, siç u prezantua sot, e kthen Durrësin në një qytet lider në rajon, për të rrëqen e investimeve. Mos harojmë që zonat e lirat Maqedonisë, pa portin e Durrës, pa pasur port, pa pasur dalje në det, kanë një hapësirë të jashtëzakonshme apo në Serbi, apo në Bosnjë-Hercegovinë, ndërsa Durrësi me një port të jashtëzakonshëm ndërkombëtar, i cili mund të krijojë zhvillime dhe kontakte të pafundme me botën tjetër, pra me rajonin, me Europën, e bën atë tashmë lider. Por vetëm vullneti politik dhe dëshira e mirë e qeverisë apo e politikës e krijon hapësira pafundësisht.